Banorët e fshatit Krushic tash e Savite janë hall nga urat e zeza. Sipas tyre, përveç kundërmimit, ata po e dëmtojnë njëri tjetrin duke bërë të mundshme rjedhjen e kanalizimit në oborët e fqinjeve të tyre. Hysen Kabashi, por edhe të tjerët, me vedije të plot e bën një gjë të tillë, por thonë se nuk kanë zgjidhje tjetër nga se, po në qoftë se nuk veprojnë kështu, urat e zeza po a dëmtojnë rrugën. Unë këtu pja bëjmë një fravije kanalizimit edhe për me dolë në livadet Krushic, këto me dëmtu. Mos me lënë u me dëmtu, po me dëmtu tash ke kushin tu. Pse me dëmtu kushin? Pse dëmtojmë tonë, se me lënë u në ullë në aprishë së ndonë, në masë në asë kushia. Kështu që li ullën e dëmtojnë, kur tonë kësë me dhe më në nëreqë, a komunë, a në i kush. Damë gjithë se si prej kanalizim, po, ka dhe që shkonë ujë. Ka dhe që shkonë ujë, damë gjithë. Po këti kushis në i bona da me ujë, edhe me ujë ratë zeza dhe këto të rrugës, se shijet edhe livodhi, atje që edhe gjonja nuk e hojnë pej kanalizime. Ujtë si a nej, si kënej, në dy ondë ma shkurton, këti i bon adha dam. Apo ka mës marveshje të lashëm e shkurime që po e dëmtoni njani tjetrin? Janë do mës marveshje të vogla, po ato më mujtë mi eliminu mirë, no? Këta ku shqit në bojnë dam ka pak me ujtë, kë minjë gja këto, me shto kanalizime, tash spëdim. Këna me të mshirën e Zotit, se njerëz e mo po dijen që 16 vjetë mas luftë, mo këto s'ka investu kush. Këta banorë shumë të preokupuar janë edhe me rrugën kryesore të fshatit, gjendja se cilës është shumë e dobët. Edhe pse banorët më thanë se vetë po mundohen të mirë mbajnë dhe meremetojnë, por prapë se prapë gjatë dimrit, vështërsit janë të pa evitueshme. Këtë dikon një kilometrë, pravërsisht një kilometrë o vështë, më në animu së në animu në kërkush, thujnë që ju një muëm, së në animu në kërkush. A keni jeni konsultu me Po, po, s'ka orë kush më në këshyrë heq. Kudin, për më shamëll ato që kanë ato vëtime ato sene, mujnë më orë, thujnë, u kryke, onë preja, kështrojët më në vitit, edhe më nuk vinë, si të vëtohet, më nuk vinë kërë. O, këja në e ka prunë, se e ka prunë 5 kamion në zollë, me prafërsisht me sadion, 5 kamion në zollë, unë me këtë kushin këna dollë vetë, me lapoto, me sene, e këna shkejpë, edhe kështë që... Ti vazhdojnë sot asaj dite me mirë mbajtë? Po, me mirë mbajtë. Edhe shini e këmë qelë kanalën atje, pro mësë mi kanalizimi, pro mësë mu mi në ullë, se dimi të probleme dollë në të ullë në ne, në të përpjetë, probleme, më shumë probleme dimi të me dollë. Edhe gjithë kemi vështërsi dimnit, kanalizimi lëshojnë ullës, ujë bëhët së ndalë më kërka heqë, u kone nevojshme shumë me pas mundësi, me shtëvojt. A keni lypë prej komunës në herë mi avshtru këtë rrugë? Po qëre nështë këta djemët kanë lypë, unë për vetës ku mujtë me shku me asishne, kanë lypë, po i kanë morë së tërkahtë tona. Qëra më halë i kanë që ju ka dalë në shkadionë se qyshë, në kushë edhe. E këto në jemi shumë në zërë, që peja së i gjadë se konë, dimni shumë herë nuk mujnë me dalë, vëqë me dalë me kasinja me bëndë i shkatulisë mujë të Livakije për bëndë për qëta. Edhe rjeti elektrik është një problematik në vete për këta banor. Na kërkojmë pe komunës që në të nëhep njëhum për që të struje, për që të ullë, sa ka mundësi. Na kur nuk kemi pas pe komunë, kur në sanë njëhum që të ullë. E për qa është punë e rrymës, telat janë poshta? Telat janë poshta dhe që për verifikoni vetë, nuk onë që unë më konë komunë më thonë në sanë që për do këtë. Ta në banderi që 2 vjetë. E kënë mi limru 100 herë në komunë, sa alë kush hasë me drejtua, hasë me i bënë kënë sërë. Si shmësuam nga banorët e këtushëm që nga pas lufta dhe rrimë tash asë kush nuk është marrë me halët dhe problemet e kësaj lagjeje, duke shtuar se komuniteti këtushëm ka dhenë kontribut të mjaftueshëm gjatë luftës së fundit në Kosovë. Këto pra ishin problemet të cilat ne arritëm ti evidentonim në kuadrë të kësaj rubrike, ndërkaq tani do diskutojmë gjëre gjatë me kryetarin e komunës së Suarekës, zotrin Sali Aslanaj. Kryetar, mirëmëngjesit, mirë se erdhën në studion tuaj. Mirëmëngjesit, mirë se gjej. Edhe kemi Sulejman Kabashaj, banor i fshatit Krushic, cilin e patëm të inkuadruar edhe në kronik. Dua ta pyes Sulejmanin, njerë kryetar, me që arritëm ne ti pasqyrojmë gjithë ato problemet të cilat ju përballeni në çdo ditë, çështja rrugës, problem në vete, çështja kanalizimit, po ashtu një preokupim kogja i rëndësishëm për juve, kështu me radhë. Do janë pomje që i po dhe kryetari, unë e dishta mi a bo një pytje kryetarit, 11 vjetë mas lufte, këta kanë qeverisë komunën. Preja shtim 4 vjetë të kona Leonca, shë kanë bo në qatë fshatin të urnë. Në përgjësi nuk përthambish në lojë të urnë, po në fshat të urnin,
Mërëna 11 vit të qeverisje. Okej. Për 4 vjet, e mirë e keqë alianca kanë punu, si blerim kuqë, si... Okej. Ato probleme të cilat i pam, kryetar, me sigurisht se ju keni qenë të informuar edhe stafi i departamentit i cili është përkatës për drejtimin e tyre. Cili është komenti juaj? Unë mendoj që janë probleme reale qytetarëve të cilat do të ballafaqohen të tërë mandatin që do ta kemi dhe absolutisht nuk pretendoj që do të zgjidhim gjithë. Një pjesë të madhe me siguri do ta zgjidhim dhe unë mendoj që probleme të tilla të një lagje. Nuk ka të bëjë me një fshat, po është një puna një lagje se dhe së pytë syla që që ka bërë, në di që pa 8-9 vjetë është rrugë, asfaltu rruga për e të rëndas për në Budako, që peke shkërë në për fshatin e këtyne dhe rruga, dhe më thënë, fshatit është asfaltu me, para një muje është asfaltu, është shtru një rrugë tjetër një lagje këti fshati, dhe ka që ka qenë në prioritet edhe kanalizimit bëdhët i këti fshati për si vjetë, jënë jetët të grumbullume, veta në këtë cilët mujnë mundurë dhe të janë vinë, por nuk mund të menagjohen, sepse përshka përfundon viti bugjetor, po mendoj që me fillim pra vjetës, problemi kanalizimit do të zgjidhet, me siguri dhe rrugës do të zgjidhet, po do të dujmë e pasdurim, sepse ka dhe lagje, ka ende dhe fshata si ka qërë, si që draku e disa fshata që ende fshati se ka rrugën fare, mësë flasim për të lagjes. Këtë aspekt në mendoj që ka problemet e cilat do të zgjidhen ka pasapja dhe absolutisht edhe syrat gjithë dhe në qire kanë spokur njëhe njafte kanë sot tajnëte, gjithë tajnëte mund të kontaktojnë me kryetarin, mund të intensohen, të japën përgjigjet këtë mëndë së ozat mësive që ka bugjeti. Si vjetë kemi punu pikrisht me planifikimin bugjetor që ka bo ishë qeveria kaliume, e kemi bo ekzekutimin e ati bugjeti. Pre vitit të arshëm të më thonë do tjetë një planifikim bugjetor, ka shqip premtime dhe gjithëdore që kemi dhe na si LDK. Këtë aspekt në mendoj që mu imi grantu syrën gjithë krushitët, sepse janë njërë të cëtë kanë aspektit maksimal. Edhe do t'i përmbam gjithë atë një që ka kemi thonë fshatë. Edhe kjo do t'i zgjidhë problemet matë ma e ty. Nuk është të vërdejt aja që është neglizhu fshatë, me që banorë më thanë se hecë s'ka pas, as një investim të pakten. Në fshatë të unin, edhe kryetari, din edhe din gjithë, si fshatë Krushicë nuk u investu as një cendë. Por rrugën e kishit asfaltu me rrugën kërësurë? Balimua Rejmi edhe Blenim Kuqi e kanë qitë kanalin, kanalizimin, lagjën e gazhve. Prioritet të konë që kja rruga ju në mështru në Kuqza. Kja rrugë ka shku në lagjën e Silmanogve, të gjemulli unë kryetari buqësijës, drejtari buqësijës, e kam unë lagjët vetë. Rruga ma e shkurta, që shthuhet, edhe e kemi posë bisit me blërimin e me balijin, kam thonë që rruga ma shkurta në Krushicë, ka u mështru në Kuqza. Rruga ma shkurta, në 4 minutë tu në konë rruga jonë. 470 metra i ka pesh pjesu në rrugë kresore. A i gjëmë u limaj, zote e ka morë, zë të ashtë këto për shkujnë me një opsi, e ka morë në lojët vetë. Nuk atë keqë në rrasit i kujtë i shtrohet rruga në shkatu se... Jo, keqë, nuk jamon e konë rrasaj. Po, kanë vitë me shtru dikun ku a makesë, ata nuk janë makesë së da. Nuk janë. A i keni makesë njërën ose tjetërën pojë? Jo, si që ishtë me një djetë rrugën një dhe rrugën dytë, se më kushtimisht me thonë, po nuk do duhe me qenë kur kriterë rrugën ma shkurët e vëma gjatë, po rruga që ka nevoj mas shumë ti, qytetarë ka nevoj mas shumë ti, edhe rruga cila cilën e fëkojnë tërë ma shumë banorë. Kriterë duhet me qenë sa agizojnë atë rruga. Në këtë aspektu më ndoj që është bërë një përgjithat se mund këtë pas pikrisht në ndikim dhe është edhe drejtori i bujqësisë, do t'i ka bashi, që është edhe kryetari i fshatit dhe drejtori i bujqësisë në komunën tonë, por nuk besoj që Gjema punon me kriterë tila, që ta që rrugën ka shpja jamë. Besoj që Gjema është një shumë korekt që i këqyri interesin e fshatit maksimalisht, dhe në këtë aspekt ka qenë dhe më thonë si prioritet i fshatit, jo që komuna vetë i cakton prioritetet, po pikrisht në bashkëpunim me kryesinë e fshatit i bëjmë ato prioritetet. Okej, edhe me rëndësi është të dimë në këtë rast me që jemi duke i diskutu problemet, se kjo rrugë për vitin e ardhshëm, a do të ketë gjasat të asfaltot apo të shtrohet në Kuqza, si keni planet, kryetar? Po më mendoj që ka shansat, mirë s'po ku kanalizimi e di që është prioritet që do ta... Kanalizimi gjithsesi edhe ishte të jetën. Edhe për rrugën, konkretisht për këtë rrugën që nuk e kam ditë, që të përgaditën komplet të takëqyri në listën e prioritetetëve, po besoj që të kemë dorime ata që për mandatin që kemë do të kryhet e rrugë, gjithësësi. Me shonësat maj që të kryhet vitin ashë. Djemë shumë konkret, se kam këqyri listën e prioritetetëve komplet për fshatin, po për kanalizime di që është.
Okej, okay. Një gjë dua t'i komplimentoj banorët e kësaj lagje që cilën unë pata rastin me vizitu nga që këta vetë po e mirë mbajnë rrugën gjatë gjithë kohës, që është një rast i mirë, do me dhe më përdalim prej shumë rasteve tjera të cilat ne i hasim në përfshatrat e ndryshme që presin gjithçka nga komuna, këta nuk presin gjithçka nga ju, do me thonë vetë po mundohen t'a merimetojnë, ashtë ashtë të Po, vlau edhe bashkë. Vlavja ku shite dolin tani edhe ata kushonet tani, na. Në një muajnë, okay. Me shile rrugën, me pastru, bilin një 2-3 herë, arke që e pastreshin rrugën kërësori, jo kemi thonë se u bajke smet i malë, që t'ke burë, nuk arshin, dhe ke vishë që tonë akim edhe në me ka cinjohë, duke u bala faqë u vetë. Me... Edhe një tjetër gjë që do t'a diskutonim këtu është që është i arjetit elektrik, e di se nështë nuk është kompetencat e komunave, por gjitha ndejnë për Kosovë është kompetente e kjecit e realisht. Kryetuar, sa ju keni mundësit ndikoni që t'ket intervenime të dura edhe kjecit në për teritorin e juaj, nuk po flasë ashtë veç për këtë fshat, por gjitha ndejnë për Suharek, besoj se keni problemet e njëta me rjetin elektrik vjetruar. Objektivisht është përgjësia e furnizimit me rrymë dhe me rrymë cilësore është përgjësia e kecit, por për garantoj që komuna merë pjesë shumë aktive për kështë në zhjetë për këtë problemeve. Sa për informim, për njëftoj që s'po ku 5 kontrate kemi në shku me kecin, ku kemi shpega dhe shmajinë dhe kemi dhënë mjetët nga komuna, që objektivisht nga auditori do të qurën si mjetët të keqë menagjuara, por realisht problemi që të shumë problemi madhë dhe për neve. Këtë aspektu mendoj që fshatë të Treqan, Javor, pastaj në Duhel edhe në shkollën Shirok kemi bashkëpunuar me Kecin me mos 50 me 50 minuta që të zgjidhim këto probleme. Unë besoj që do të shoqërojmë mundësinë që ta nxisim Kecin të zgjidhë këto probleme qytetarëve edhe në fshatin Krushit, por eventualisht do të shprehim gatishmërinë që edhe ne të participojmë vetë të zgjidhim problem. Problemet më të mëdha, shqetësimet më të mëdha në komunën e Tiranës për gjantë që janë furnizimit me rrymë. Sepse pjesa më e madhe e infrastrukturës rrugore është zgjidhur tash janë problemet kryesisht rrymës. Atëherë do duhet të jemi shumë përgjegjës ndaj secilit veprimtarin e vet. Këtë rast keci do duhet të qenë shumë efikas në zgjidhjen e këtyre rrymë probleme. Unë shpresoj që me një bashkëpunim të pas shumë me keci do të zgjidhim këtë problem. Okej, okay. Jeni optimist se po, patjetër, mund të realizoni së paktën gjatë jo, këtyre viteve. Jo vetëm nga dëshmën që ta kërkoj piketet, por nga dëshmën që të financojmë, bashkëfinancojmë me kecin në mënyrë që të zgjidhet këtë problem. Edhe pse në momentin e financimit, në momentin e rrëshimin në qarkullim, do tjetë asetet kecit ato që investën komuna. Okej, okay. Suleman, në ata është pak do të diskutoj me kryetarën edhe për disa problematikat e tjera në rrasë të bilje, me anë i pytje mune është në fund të emisionit me ja parashtur kryetarit, kështë që kryetarën unë dëdoja me këtë rrasë me që edhe ne si me dhjumë kemi pasur asin vizitojmë shumë fshatrat e komunës suaj dhe i kemi prezatuar ato problemet e cilat ata balafaqon, kryesisht natyrave të njëta, infrastrukturë rrugore, ujësjelzë dhe kanalizim. Sa përqind projekteve keni arritur të realizoni gjatë këti viti në komunë Suarekës? Po, unë thash projektet mos në matë mund të themin 90% realizuar, hiq një pjesë të projekte që gati janë është e pa mundu të realizuar, sepse tonë dhe vetanoka që i grumbollon nga komuna për tërë vitin, mujnë në ndorë dhe tërë, zakonisht nuk kanë mundësi të procedohen, përshka procedohet të tenderimit që është gjatin me muj, dhe në këtë aspekt shkojnë në një mbetje cila finalizohet në pranë vjerën e vitit tashëm, si që ishte fjallë për kanalizimin e kësaj lagje, sepse ka qenë prioritet, cëllin do të realizohen pranë vjerën e vitit tashëm. Kurse pjesa themi e projektet e cilat varen nga grantet qeveritare, sepse buxheti i komunës përbëhet prej dy komponentave kryesore, nga grantet qeveritare dhe nga hyrjet vetanake, ato nga grantet qeveritare do të realizohen mos në 100%, do të realizohen të gjitha projektet edhe mendoj që ka më qenë knasje jone kur kemi një efikasitet në shfrytëzimin e buxhetit. Është shumë e rëndësishme, domethënë që të grumbullohet buxheti, por në njëtën kohë shumë e rëndësishme. Po aq e rëndësishme është edhe që të shpenzohet në mënyrë racionale dhe në mënyrë ligjore. Në cilat segmente ka nevojë komuna e Suarekës që të intervenohet? Unë mendoj që nuk mund të ndihmojmë vetëm komunën në asnjë mënyrë nëse kemi edhe probleme të tilla siç është rruga, kanalizimi i fshatit Krushic apo fshatit Greqev Çadrak apo edhe pse 90% të rasteve të kanalizimit ndoshta kanë përfunduar. 90% rrugëve të fshatave të lagjeve kanë përfunduar, edhe pse 90% të fshatave kanë rrjetin e ujësjellësit. Ka shumë ujësjellësi funksional. Jo, për shkatë menagjimit jo adekvat, një pjesë të ujësjelësve e menagjur vetë nga vetë fshatri dhe në atë mënyrë s'kanë mujtë mimin bëjtë, sepse s'kanë vjetë kur farë takse për mimin bëjtën e tyre. Unë shpresoj që nëse gjithëm këto tri komponente kryesore, kanalizimin rrugët ujësjelësat për mandatin e plotë, për mbyllën me mos në 100%, me një efikasitet në edhe në menagjimin e tyre, sepse ujësjelësi pa ujë është barabar me zero, po menaxhimin e ujërave kanë lënë një kompani publike siç është Hidrogjeni Tirana, e cila mirret me menaxhim. Unë po shpresoj që
tash prioritetet që kemi ne për tri fshatra provincial të reja dhe për 10 fshatra tjetër të cilat do të aftësohen dhe do të jepen menaxhim hidrogjenin, do të përmirësojmë dukshëm furnizimin me ujë, të themin masat 90%, 100% të qytetarëve me ujë të pishëm higjienik. Kurse për prioritet tjetër juni kam qenë edhe trotuarët e rrugëve. Pjesa më e madhe e rrugëve të fshatit janë të asfaltuar, por kërkohet të kenë trotuara të cilat ju mësojnë nxënësve nga shtëpia deri në shkollë. Është një prioritet i juni që veç civilët kemi filluar, tu kemi pas mundësi disa projekte kemi shndruar në trotuare dhe një pjesë të madhe aty ne probleme kemi filluar me zgjidhje, por viti tash kam qenë një prioritet shumë i madh i tyre. Prioritet tjetër kam qenë mbështetja e farmerëve buqëve. Edhe si vjet kemi pas mbështetje të tyre përmes të subvencionimit të farnave, të përlehrnave, të maqinave, të përmjeljen e qumshtit, pastaj kemi dhënë edhe përmes një donatori austriak gjatë të 4 krelëror për farmerët të ndryshëm, ku ka subvencionuar komuna një pjesë, pastaj kemi bërë hapin e shumë pusave për ujitje, sepse nuk ka mekanizëm tjetër të ujitjes, por përmes pusave, dhe do të vazhdojmë dhe në këtë aspekt që farmerët tonë të mbështesim si një mekanizëm i cili me shumë pak mjetë mund të krijojnë hapësirë për hapjet vendet punës edhe për me e stabilizu në gjendje sociale ose pasqyrën sociale me janë një pasqyrë pak më të lehtë. Me që jemi këtu, duat të lidhem diçka me pikrisht me familjen e Zotit Suleiman, nga që disa krerë lopë nuk ishin evidentuar ashtu si që ju i keni dhe këta po jetojnë, do më thënë, me atë loj veprimtarie. Boba i ka pasu pa lopë. I ka pasë një para 4-5 dite nëse kanë shqitë. E janë evidentu vetëm 3? Vetëm 3. Në komune të Gjemojli i kena dërzu dokumentat, krejt, kanor për i prishtin një verifikimi, tri copa i kanë shkru. A faktikisht e thash, këni verifikani jo, jo thash, kështoj ka pronë, tha komuna juj. A ka mundësi ankese në këto drejtime që nuk është bërë evidentimi korekt, me që ndoshta ka ik? Edhe të maqinat e tomli që i ceke bërë kryetari, në lojë gjëtu në kohon asë në maqin e tomli, se kanë njerë që kanë ka pasu pa lopë. Në lagjët Gjemojlit kanë shku ato. Diska me Gjemojlin si gjeri punë mirë. Shumë gjëli mirë dhe kam respekt për Gjemojlin, nuk e kam kondra kërgjohë dhe për e në të shemë të hanë kërgjohë. Po në lagjët vetë qërë njërë kërë spunën për veti. Spunën për në gjeti. Për në gjeti ta një këshyru. Me sigurisë i kanë me pa. Kryetuar, më interesën të di sa kanë mundësi ankese këta banorë me që nuk janë të knaqër me evidentimin e krerëve të lopëve edhe me makinat e qumshit të cilat janë shpërndoa. Sinqerisht, po thamë dhe, ndoshtë janë për kryetuarve që mundohë me qenë shumë balet me dëpërtu marë të une. Spo ku thash njëherë njofë, se cilë që të rëket njëtë... A këllita kemi ju njëherë njofë me së të farë? Sot në tentin, prej ores 2, dhejtë për fundon 5, në 6, në mbromin, në 7, punojnë pikrish me qytetarët, edhe nuk ka një qytetarë që këthej mbropa. Dhe në këtë aspekt do më thonë, pa problem mund të ratë bisedojmë, sepse nuk mund me pretendu që tash këtë jemi komplet 100% korekt. Ndaj se kjo, fenomeni tjilë për shumë, kam 5 copa lope edhe me kanë shku 3, mu është shumë absurd. Po, e kishtë edhe të evidentume në... Absurd është për mu, sepse realisht mund meni janë kimim të kryetari, meni janë me që një komisionë me këqyë shkash punë. Do më thonë, nuk të lerojnë të sene. Po unë mendoj që vërtit nuk do duhet kemi gjerozin me zvetje, sepse kër kam ndërzu ato mirësit e qumështit, kam po, mbjerën ka bosh, tash pun kujto dhe mu, po tash është i lagjës të tyna, në pretendojnë kryetore që njekajt që në është i lagjës të tyna, që në i lagjës tjetër, po tash unë kam besim që drejtëria bujësis e njekajt problematik mjaft mirë, edhe pse ka po tisa nkesa, pse mu së përkanë dhonë, pse e kanë entitetit, ku ndohen vetëm 33 makinat qumështit, në një grupë të farmerat që nështë janë 100-200, ka me posë gjithë mund kësi farë. Po, unë besoj që në kontingentit tjetër të maqinat që nështë, do të kemi shumë konsiderat, do të këshyë me shkujdes që ata që kanë marë njërët mos marrin. Dhe kështu, kryom një pasqyën pak matë mirë për gjithë farmerat. Jemë të interesum të ndimur në gjithë aspekt. Kryetare në një pyte, për më interesant të di, sa janë korekt qytetarët si taksa paguës ndaj shërbimeve të cilat ju ofroni? Mirë është puna, nuk është keqë, është një vendije që cëla është kriju pak me mekanizmin në kurzimit, sepse kemi praktikë që mbët një dëmonë, që prej mas të utës kemi pat praktikë që mi kurzu. Shërbimit komunale më s'pokri pa i pagu tatimet, si në mos tatimi më pronë. Këtë aspekt në mëndoj që kemi sukseset dhe tashti, nëse kemi planifiku budgetit i në tjetë diku 1.900.000 nga të radhën të vetë të noke, diku realizojmë 1.500.000, 1.550.000 që është një 85% planifikimit, që fletë për një vedije edhe për një efikasitet komunës në bjede një të hyrave.
po thash këto të hyra që mblidhen, nëse shfrytëzohen mirë, adekuata mirë me procedurën ligjore, atëherë e kanë kuptimin edhe valorizohen shumë më tepër. Në këtë aspekt do të mendojmë që ato të hyra që morën përqendrohet të valorizojmë, të çojmë pikërisht në vendet që duhet, pikërisht aty ku ka më shumë të nevojë. Thash, jemi të kënaqur me qytetarët, natyrisht që ka edhe hapësirë ende për përshfrytëzuar që ketë një efekt edhe më të lartë në grumbullimin e të hyra komunale, sepse ato janë burimi i gjitha këtyre projekteve për çfarë po fletë syla dhe shumë qytetarë të tjerë. Ok, Suleman, a kje dhe diçka për fund? Edhe për fund, dishta me pyte edhe njerë kryetorin, ndëgjoha se 450.000 euro ju kanë këthy për i bugjetit komunës në Prishtinë. A qash minjere këna ndrejsh në sore i këna dhe fshotrat që kanë të pru edhe nuk ka pos ku me investu, ka pos bëllë në për fshotra, rrugë, kanalizime, pse mi apru në Prishtinë, për shka, arsyen. Edhe që ato, këndisht... Po të garantaj që unë e folja, po të nështë të së më këndë gjusë e folja. Së në Facebook e kom lezu që ta këshë në shkru një koment. Nëse flasim me komentet një simpatizant, për shumë që mund është ti me qenë një simpatizant, një partijë caktume, i se dhe dherë me deklarata tila që po të në reagim dje i thash që raportin në nëmëjor, nuk mund është me mërë si raport për fundimtar. Sëpse janë atë 3 muaj ku e pjesë, por të mbetëve, nëse janë 5 milion euro investime, 450.000 euro, janë 10% shi. 10% të 3 muaj, me shumë sukses mund të përfundojt për ta 3 muaj, dhe më thonë, nuk është raport përfundimtar, aje raport do të bëhat, sepse demet 20-in është dita fund këtë bëhen pagesat. Do është ta sot nese muaj me ditë komplet se a ka nëj metje, për ju gandoj që asni centis do të të pronë, asni centis do të shkonë, dhe kjo një mekanizë dhe një propagande politike që e bëhen, disa parti politike, që më mundu me gjithë nëzën dhe i pushtit dhe aktual që epi të pronë parës nuk shpenzonë. Po thash një shpenzu në njërë racionale dhe në njërë ligjore, është edhe kjo asësi. Në përgjën të qenë shumë efikas kemi qenë ngrëmbollim, po dhe shumë efikas kemi qenë shpenzim të mjetëve për kunder që një pjesë më shpenzime, ne kanë shpenzu ata që kanë qenë para neve në fushat. Një 3 milion euro i kanë shpenzu, mjetët të satë janë kanë qenë destinuar për këtë vetë. Ta është në kanë letu punën me një faktume në Tojza. Në Tojza, ka qenë një ndimë në Tojza. Po më mendoj që pre vidit tashën do tjetë një efikasitet të shumë e ma, sepse kemi planifiku me kujdes, do të kemi projektet me kujdes të përpunume dhe do të përfundojnë shumë e sukses. Po si vjetë, këta bëjmë raportin përfundimtar, do të shihme me syrën, me këtë jetë, në syrë do të shqeqohme dhe me siguri do të kemi qka mi e thonë, do të kemi atë qka me në thonë për suksesin arritur. E mirar se dhe se cilën komunë për malë edhe me qytetarë, kështu që aty keni mundësi me adresu probleme, se ndoshta është e pa mundur të vitën tonë gjitha për një rajon të caktum, dhjet, ashtu si njëve po nga telefononi dhe ne po izbulojmë, kështu që dhe adresë të komunës sa më... Pak po pare gjekojnë qytetarë, se përmëndojnë që është shtirë me bisedu me kretarë. Po, nga që nuk ka qenë praktik kretarë, shumë letë me bisedu me kretarë, shumë letë vjenë se cilë qytetarë mundë me bisedu, edhe mi s'kerë këtë gjera. Natërishë për thamë, tuk e hekë para gjykime se këj për kësaj partije, do të banë këto aja kësaj partije. Qëfar dhe partije që ofë problemi i qytetarë është i njeti? Në qofë se punohet mirë dhe me nderi përvecën gjithë elektoratin edhe për vidin arë që më keni me pas. Në fshatën e këtyre kemi një gotin është 70%, 80% është i partijës të. Okej. Suleman, falim ndërit shumë që keqenë të meneve në studio. Urojmë që të realizohen ato dëshirat të cilat ju i keni për fshatin edhe vendin ku jetoni, edhe të rioni një mërqenje më të mirë. Edhe një pytje në asë bërë një ashtë rukëtorit, një honë bili, që ka mundë si një 3-4 kamion a zhavarë më najpunë, se aja rrugë edhe pak bëndë shumë e pak a lukshme. Gjatë dimrit, pak të riparohet kryetuar? Po, kërgjesë të është në televizion që kemi orë, dhe të është prea otër televizion dhe të opinion me thonë, po, bon. Sinqerisht nuk punojmë me kësi mekanizo, punojmë me një planifikim që i bojmë dhe nëse është një kontrat me një kompani të caktu me cila furizon me zhavar, për ju kanë të që me shumë knasi kam dëshirë dhe më thonë që me regullu ato. Si të shkën shpi në komunë do të interesohën dhe të rejtë shërbim publike, që të interesohën për këtë rrushka, që ndoshta diskutohen qatë dimrit të meremetohet pak sa dhe me zhavar. Zotë melonë që me orë në Prishtinë, në televizionë, me thonë që një bëjmë të kamiona zotë që arë, absolutisht që në transishme. Unë thashtë, nuk është qështje qmimit, nuk është qështje pagesë, janë qështje tjeshtë, në cilat mund të zhjithë me një kërkesë, me një fjallë, nështë të trejtojt që kemi aty të kërshisë. Së mundë me ditë kërëtare këtë gjerat, po i kanë njëzë që... Definitivisht, janë digasterët të caktuarat në cilat punojnë në këtë drejtim. Qështja e kanalizimet të dojësilë, si të pona prentone që për vitin 2015 për komunën Soharekës veç, se do të mund tjenë të përfunduara, a? Ishra fjallën për kanalizimi e kësaj lojë. E është veç prioritetet të...
të cilën veç me pranverë fillon ekzekutimi i punimeve. Pjesa e rrugës tash kërkoi forcë se kanë popull, ju kanë thënë që me mandat do të përfundojnë sepse kemi premtuar që do të zgjidhen ato probleme. Edhe çka u sjell absolutisht mendoj që nëse arrim 100% për mbyll gjithë ujësjellët këtë fshatra jo vetëm Krushicës, kishte më qenë një sukses i madh i hyni, po thash jo vetëm ndërtuesi ujësjellët, po me pasuim sepse kemi shumë ujësjellët të cilët nuk po menaxhojnë sipas. Edhe sa keni me pas mundësi me komunikuar me drejtorinë regjionale të ujësjellëve të komunës Suharrekës, me që kontaktet përditshme kemi me ta sepse kemi edhe projekte të bashkëfinancuara me hidrogjeon vetëm projektin e Bashkëqesku, në gjithë ndiku 100 litra ujë, ne kemi bashkëfinancu 150 milion euro bashkë me fondin e Ministrisë për Zhvillim Ekonomik edhe Hidrogjeonit, dhe aty do t'jenë një burim i madhë i furnizimit me ujë të shumë fshatave, të cilat rjetin e ujësjellës ka marrë që 3-4 vjetë, po s'ka pasu ujë. Edhe një çështje mos harrojmë që jemi këtu dhe po diskutojmë. Ju thirrëm këtu për fund vit që të bëjmë një rikapitulim të punës suaj gjatë këtij viti dhe për nismën e projekteve për vitin 2015. Çështja e transportit të fëmijëve nga fshatrat në përshkollat të tjera, sa është duke funksionuar në komunën tuaj dhe apo funksionon? Absolutisht në mosën 100%. 100%. Po. Edhe janë kriteret, domethënë distanca për shkollën në shtëpi më qenë mbi 3 km në mënyrë që bëhet transporti, edhe kjo ka qenë thash një prej premtimeve të mia edhe me kënaqësi e them që kam realizuar vetëm vitin e parë. Okay. Jo vetëm që të transportit të fëmijëve prej shtëpisë në shkollë, por edhe dyfishimin e numrit të bursantëve. Nëse kanë qenë 70 bursant nga komuna vitin e kaluar, si vetë kanë qenë për shembull 150. Kjo ka dhënë me kuptu që jemi kushtet asaj çka kemi premtuar dhe nuk besoj që kemi investim më të mirë se në fëmijë edhe në student. Kryetar, faleminderit shumë që ke qenë sot me neve këtu. Punë të mbarë, suksese. Faleminderit shumë, unë ju falenderoj edhe juve, falenderoj edhe Sylën, i cili na ka rikujtuar problemet të cilat absolutisht jemi në gjendje dim, nuk mund të zgjidhim gjithë për një herë, po gradualisht do të zgjidhim, besoj që do të zgjidhim pjesën më të madhe. Po dhaj kryetari që vjen mas me, ka me pas probleme në gjashme. Absolutisht, po. Jo, urojmë që jo t'i kryni shumicën e punve, po, për mas me lonë shumë probleme këtë asë, 4 vjetë. Një problem shtes ka me pas. Pa tjetër. Dhe që kanë probleme në përkomunë, edhe në Gjermoni, edhe në Francë. Kishe me pas që veç punën e asfaltit, mos me pas më problem punën e asfaltit në shekullin 21 dhe kanalizimit. Jo, në qështë jetë. Kishe me pas që asfaltin shati e ka, po tash të lagjës është po, përpytje. Okay. Edhe rrugën e lagjës kemi mendër. Po. Okay. Sylë, faleminderit shumë edhe për juve. Sukcese.